Kosova është më e mira. Jo, dy politikani ka poshtë Kosova, hashem thotë që ne kadri Veselin. Se po dominojnë shpihunat, mas shumëti. Nishtë Jugoslavi po do të mi shpjegu për ushtrinë shtrimtore të Kosovës. E përmendit që jeni këthy në Kosovë, dhe më thonë keni qeni ashtë edhe jeni këthy këto, a më nëshmë më kalëzu paka shumë cilë ashtë arsyë? Se Kosova është më mirë, për muë. Në qëfar kuptimi? Se vani jam, për ta në të arsyë. Qësh e komentoni paka shumë Kosovë në përgjithësi? Që atë për që jam më shumë të për Kosovë? Krejt. Kosova është më mira. Njoftove paka shumë për politikën Kosovë. Qka menon momentalisht? A jemi të shku në rrugën e drejt? Jo, dy politikani ka poshtë Kosova, hashem thotë që ne kadri Veselin. Pse po menon kështu? Pse në matë mirë të të tjerë si shë që janë diska, që vjen të mujtë me bot diska. Që kjo Kosove dim që shukon, fol ushtrisë qërimtore të Kosove si jena që të ku jena. E dy politikani ka posë Kosove, hashim thotë që ne kadri Veselin. A menon që për respektojnë tritë, po menej ushtrinë qërimtore të Kosovës për një dhe në kohë dhe figura këti që nështë atë... Shumë pak, shumë pak, shumë. Qa ka ndiku në perceptimin e trimve për këtë sanë? Se po dominojnë shpihunat, mas shumëti. Shpihunat e kesh përdër ushtrinë qërimtore të Kosovës, në tanë mënyrat. Edhe përmenën që si kja mas ne i përkon dikem... Pa, të rinia. Se rinia se ka provu, pse den, do të me ispjegu ma shumë rinis për luft, për ushtrinë qërimtore të Kosovës, se falë tyne, falë gjokë i dëshmërve, falë ushtrinë qërimtore të Kosovës, jena sot ku jena qëta. E kemë lirinë. A po menoni që trit nuk janë të informunë për uqekanë, po adhe për i qëtërinë? Shumë pak, në shkolla dohet, me mësush, thminë ma shumë për ushtrinë, për uqekanë, për qëtërinë. Qëka menani që do me më po ndryshë si shtetë? Në tanë aspektet, në tanët, ma shumë me ju spjegu, ju me në spjegu për historinë e të kalumës, qka ka ndëllë njështë Jugoslavi, për do të me ju spjegu për ushtrinë qërimtore të Kosovës, për figura tëna, për Adem Jashorin, për Prekozin. Që që komentën që do... Ndryshimet politikë, në faktë, qëto aferat korruptive, aferat të cilat ndodhën në bojnë, në grurin? Po shifet qëfar qeveriat, po shifet në gjitha. Krejt jenë të ndërkët, senet. Ta i nërën për shtetë, të rajtë, të rajtë rininë, jë kemi bëkto, jë kemi bëkto. A menën që qëto zhvillimin politikë kam me ndiku në perceptimin e trimve dhe qytetarëve në përgjithësi? Për të vota? Po, kja i ka fitu votat vetë të rajtë. Kume bo këto, kume bo këto. Sot një tri e mashtra shumë ka laj. Po një matë më shumë si qiftin dem se në mashtra. Se në edina. Kush ka bo për Kosovë, qka ka bo për Kosovë, në edim krejtë. Pinishtë dhe i të lejtë, sa kështë vlerësu që verin kukës? Për mu të zerra.